Njohësit e zhvillimeve në vend, vendimin e djeshëm të kryeministrit Kurti për targat e vlerësojnë të ngutshëm dhe më shumë ishte një zgjidhje emergjente, afatshkurtër dhe pa koordinim me SBA-n. Për shkak të rrethanave që dihen asnjë vendim i rëndësishëm i qeverisë ku hyn edhe kjo çështja e targave, sepse është një vendim që ka ndikime identitare, sepse kërkon nga serbët e Kosovës që ta pranojnë edhe këtë aspekt të shtetësisë së Kosovës, nuk mund të bëhet pa një koordinim të madh me aleatët tonë, pa një presion ndaj Beogradit zyrtar në mënyrë që Beogradi zyrtar të bëjë presion serbët të Kosovës. Pra duhet një punë shumë e madhe, sepse në të kundërtën do të kthehet bumerang dhe do të shkaktojë më shumë dëm se sa dobi. Muhaxhiri, duke komentuar reagimin e SBA-s që u shpreh zgënjur me vendimin e Kurtit, tha se kjo mund të ketë pasoja politike. Reagimi i sekretarit Blinken është një minus i madh për qeverinë e Kosovës, sepse vendimet e tilla, qëndrimet e tilla kanë edhe inercion. Pra tani qeverisë do të duhet që të punoj shumë në mënyrë që ta kompenzoj për ta përmirësuar këtë relacion me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse një ashpërsi e tillë asnjëherë nuk është pa pasoja politike. Fitim Ulolli tha se është dashur që të bëhet një shtyrje 3 mujore dhe pastaj të filloj me këtë zbatim gradual, nga se Kosova nuk ka sovranitet të plot në atë zonë. Çka nëse kemi refuzim tyre për të arti marrë ato tabela provusa, do të vendosën ato ku do që t'jen kjerët e parkume, në për parkingja, apo si. Dhe dyta, pjesa e fundit e vendimit thot pastaj nuk do të lejohen më qarkullimi atyre. Si nuk do të lejohen, a do të konfiskohen apo çka do të bëhet me ato vetura? Do thot vendimi është paksa i paqartë, ka lënë hapësirë për interpretim, nuk e di nëse është vërtet qëllimshëm apo jo. Sa i përket reagimit të SBA-s për targat, Mulolli deklaron se kjo duhet marrë seriozisht. Ishte një deklarat mjaft e ashpër, në atë deklarat do të shprehja është kogja e qarë dhe nuk kanë qenë fare diplomatik, kanë qenë shumë të drejt për drejt me një zhgënjim të thellë. Vendimi i kryeministrit Kurti për targat është kritikuar edhe nga udhëheqësit e partive politike, të cilët kanë thënë se nuk është bërë në koordinim me faktorin ndërkombëtar.